Jam Klea Rape, përshëndetje. Përshëndetje, Klea. Në fakt, ka vite që merr me kërcimin dhe kam provuar veshje nga më të ndryshme, nga shumë krahina, por e veçoj Tiranës sepse është e qëndisur aq bukur, ka lëvizje aq të mrekullueshme si dhe vallja dhe ky është kostumi im preferuar. Kostumi duke qenë që jam edhe gocë Tirane. Këtu ja vendosim pikën.